Dy antarë të grupit të hakerave Lapsus aktualisht janë duke u gjykuar në një gjykatë në Londër për përfshirjen e tyre në krime kibernetike të profilit të lartë. Agjencia e lajmeve Reuters thotë se 18-vjeçari shqiptar Arion Kurtaj po akuzohet se ka hakeruar disa kompani të njohura si Uber dhe firmën Fantech Revolut, ndërsa ka shantazhuar dhe zhvilluesit e Grand Theft Auto. Shqiptari aktualisht po gjykohet për 12 vepra penale ndaj të cilit janë ngritur 3 akuza për shantazh, 2 për mashtrim dhe 6 akuza sipas ligjit të keq përdorimit kompjuterik. Prokurorët pretendojnë se Kurta i shkaktoi gati 3 milion dollar dëm Uberit dhe kishte akses në informacion personal të rreth 5000 klientëve të Revolut. Krahas një bashkëpunëtori 17 vjeçar, Kurta i dyshoi se shënjestroi prodhuesin e çipave Nvidia dhe hakoi hapësirën e ruajtjes së cloud të policisë së qytetit të Londrës. Për të gjitha këto nga mjekët psikiatër, Kurta i është vlerësuar si i paaftë për të gjykuar, ndërsa 17-vjeçari mohon akuzat.